Vai, vai, linda! Cui e, linda! Që e po folni. Ta shtu? Kom vishlu, kjo sëm ka full ton ditën, ta shto 5 kohë ngutë me frejtë të notën. Dhe më thonë, hipset brava, zrypset... 2 net shkum ka. Ka, ka. Minus 2 net je. Minus ka ka. Po, besaj që... edhe pak jo kom e ta fol. Me fol qa? Që e ka vishlu. Po ma i thosh, s'ka gjo. Se... Să se trăiet, mă, să mă spun familie de randă, nu se trăiet. Unde se cam bucur. Ok, de, po, să se trăiet pe Blerandă, de ce nu se fol. Nu coni preș pe Blerandă, să se tu canaitșe. Po să un i-am su, i-am su. I-am su, po. Si mă să fol me ty, si mă să fol me Santi, me Blerandon. Eu eu cam. Jo, baș așa, mă sunt cermu, ce se sine, se sorse așa. Valoi, po. Aș nu stai. Po, valoj, edhe me ty mas në fol, për shemë, nuk isha një mirë. Në kur s'kena nejt, po fol. Po me nejt, si isha një mirë. Po, s'kam arsye me... E di. Edhe se bi punë, ka njerë. Lerandot, po për qënë për ty, ka njerë mune të me gabu. Të njerë, ku të për qënë dikosh, gabon. Mu të këmë diçka. Ashtë të vërtet. Po, kjo ka në një problem që s'kërkëm falje edhe gabimi, po. Jo, kërkëm falje. A, kërkën, a? Po, kërkëm falje. Să pas ca problem. Vă ce ai de rând de boli mrapșt. A, a, a. Val, valoi boli mir pe tu pe ta. Boli mrapșt. Să mi mrapșt de rând de. Sun. Ai tu să te arate aio? Una? A? A ce pritumă ciu? Po ndo këtë se që se gjithë që shohë në harë? Kom pritu. Po ndo këtë është. Te, nash, po nash kohen tash, i kumi tash, okay. Okay. Ce se mai cadă ne se dietă sunt mirean pentru că sunt pe milion salat.